Goli i parë zyrtar për Bekim Balaj me fanellën e Rijekës. Sulmuesi Shkodrani, i cili la në Mercator në janarit Slavjen e Pragës për të kaluar në Kroaci, gjeti rjetën në kup në fitorin e Rijekës 4-1 ndaj Lokomotivës së Zagrebit. Një takim i cilësuar mjaft i fortë duke parë edhe renditjen e kundërshtarit këtë sezon në kampionat. Rijeka dominoi totalisht në sfidën e veshme për çelët finalet, duke hedhur një hap rëndësishëm për turnin tjetër. Pas një pjesë të parë të mbyllur në shifrat 1-0, sulmuesi nisi me kadër veçarsh në golin e dytë, që ishte edhe i qetësisë në minutën e 59 të takimit. Bekim Balaj u largua nga Tirana 3 vite më parë drejt Spartës së Pragës. Çekët e dha në formën e borxhit në kolonitë e Jagellonia Balistik, ku pati edhe sezonin më të mirë, duke shënuar 7 gole. Shkodrani u rikthye në çekit tek rivalet e Slavjes Pragës, të cilët u detyruan ta shesin për shkak të vështirësive financiare. Sulmuesi shtatëlart është një pjesë shumë e rëndësishme e kombëtarës shqiptare, ndërsa do të mbahet më gjatë për golin e vetëm që shënoi në fitorin e kryqëzimeve në Portugali.